ka filluar herët dhe duke të zgjatë shumë. Banorët e Malësisë, pjesa malore, janë ngushtë për ujë. Para një javët, së bashku me këshilltarin Ivan Ivanaj, ishim sekretari i komunës, për të intervenuar që udhëzimi me ujë i pjesës malore të bëhet në mënyrë më të rregullt, të bëhet sipas asaj agjitim qytetare. Dhe mos i lanë qytetarës të hiqin keq për ujë të pishëm. Ndoshta ne që kemi ujë me bullek, nuk mund të kuptojmë hallën, por mjafton të mbetemi 24 orë pa ujë dhe të dimë se çka bujnë ata që janë ndoshta në javë pa ujë. Biseda me kryetarin me çka shihet në teren nuk ka dhënë ndonjë rezultat, jo nga mungesa e vullnetit të kryetarit sigurisht, po për shkak të mungesës të vullnetit atje ku duhet të kryhet kjo punë. Zoti kryetar, ky parlament, dhe të bashkësues të Malësisë, në këtë parlament duhet të marrin qëndrim dhe duhet të interesohen më tepër për fatin e asaj pjese që po vuan nga të ndërtit e paujë. Duhet ju them vetëm këta, se fal diasporës, gjithsesi shoqatës adlëtare Malësia e Madhe, të cilët kanë çuar $3.000, respektivisht €2.700, janë furnizuar me ujë në këtë kohë, derisa nuk është reaguar si duhet në ana tjetër 80 familje, fillon nga Ploqa e deri në majtë Koritës. Në shtroj rastin që shoqatën adlëtare ta renderojnë nga zemra në emër të atyre të cilët kanë pasur mundësi me ujë të tyre të rrezikohen. Unë kam një propozim konkret kryetar se herën e kaluar kur folën për raportin tuaj e kontestuame mënyrën se si ja keni dhënë organizatave qeveritare €20.000. Unë nuk dua të ju shtyri që të bëni shkelje të tilla, por ju propozoj së bashku me kryetarin e parlamentit që të gjejmë mënyrë që nga mjetet që i kemi të redestinojmë mjete, të ndrojmë pra destinimin dhe të ndajmë një pjesë të mjeteve që i kemi që i vëmë në funksion të furnizimit të qytetarëve me ujë. Nuk ka rëndësi se kush do të jetë postieri kështë të mund, pra ai që e shpërndat. Rëndësia është vendimi ynë dhe ata se çka bëjmë ne për të furnizuar qytetarët me ujë. Pra ne kemi mjete rezerve, kemi mjete që me sigurisht do shpenzohen gjatë këtij viti, që ndodh çdo vit. Dhe në fund dikush i çon ku do mbet. Ju lutem, në fund seancës, ose edhe të tjerët enka për seancë për këtë që të marrim një vendim me që se kemi rënë të ditës, pra jashtë rëndit të ditës, të ndajmë mjete dhe të kontaktojnë të gjitha ata që kanë mundësi të ndajnë ujë qytetarëve të Malësisë. Zoti kryetar, unë nuk do të fajsoj askën, do të fajsoj vetëm rrethanat dhe klimën e këtij, por me një sistem nuk mund të arrihet edhe sikur ishte vullneti total pozitiv që të furnizohet Malësia me ujë. Siç e dini, zjarrica nuk janë nga bojë ndarjen, siç e dini, komunalja herë bane herë se ban. Një kamion që është në shfrytëzim në anën tjetër, kur arrin e kur s'arrin, s'duhet të hyjë në detaje se s'du mas hapim bisedë për këtë, por duhet vetëm të potencoj gjendjen të alarmante për ujë të pishëm në pjesën malore të Malësisë dhe të ju si kryetar dhe ne si këshilltar të bëjmë pamundur të dajmë pak mjete, të angazhojmë të gjithë ata që kanë mundësi të ndajnë ujë dhe mos t'i lanë malësorët dhe vizet malore që të ndjekin keq për ujë. Unë duhet të përkujtoj, para pak ditësh ministri i bujqësisë ka vizituar pjesët malazeze, pjesët fshatë dhe banor malazes, janë ma precis, dhe është kujdes për këtë. Pra një ministër nërë masa të këtila në një anë, që se nërë dhe në tjetër në anë. Por nëse ne kemi budget, e kemi ashtë mjete, s'kem nevoj, presim as lusim, ne kemi ashtë kompetencë. Pra, si parlament, kemi ma kemi kompetencë që t'i redestinojmë €10.000 për ujë, se shkeni pas ju si kryetar që 20.000 t'ja lepni një po jetë qetë. Ju lutem në emër të gjitha viziontarëve që janë ka vuajnë për ujë të marrin masa gjithë bashku, sepse nuk e kanë të lehtë. Para menoni vetëm një natë pa ujë dhe të dini se si e kanë ata atër në javë. Faleminderit.